Dalgët e semanit kanë zirë në gryk derdhje në vetë, një sasi prej 1.5 tonë lën narkotike e lojt kanabisativa. Droga ishte e presuar dhe e paketuar në rreth 92 fas, dhe si pas burimeve policore është braktisur nga trafikantët në bregdetin e semanit në vëndin e quatur godull, gjatë përpjekjes për të shpëtuar arrestimit. Rojet bregdetare i kanë vëritur gomonen ku ishte ngarkuar lënda narkotike, duke ndjekur më pas në afërsit të fshatit godull, ku edhe po kryhe kalimi i drogës në një Por ka qenë e pamundur identifikimi i trafikantëve, pasi të favorizuar nga errësira këta të fundit kanë mundur të largohen. Gjysma e thasëve ishte shpërndar në rërë, ndërsa pjesa tjetër ka qenë ngarkuar në traktorin e ngjesur në ujërat e detit Adriatik. Burime policore bën me dije se operacioni për kapjen e drogës si dhe të trafikantëve ka nisur rreth orës 22 të sajtës. Policia nga ana e saj ka nisur hetimet, ndërkohë që në vëngjarje kanë mbërritur forca të shumta nga komisariati i Fier, si dhe forcat të dretorisë rajonale të kufirit me qender në vlorë. Ekspertët po punojnë për zbardhjën e gjurëve të gjetura në vëngjarje. Kjo është sasia më e madhe e drogës e ka përndo njëherë në këtë zonë.